Jeni penduar që i keni votuar ato ligje? Se ju jeni kontributore të reformës së drejtësi? Unë po. Pse jeni penduar? Jam penduar sepse ja ku jemi sot. Ju jeni vlerësuar nga faktorët ndërkombëtar. Pse keni votuar ato ligje? Sepse ndoshta nga një herë. Po pa votën tuaj nuk kalon. Jesmeni nuk është gjithmonë, sepse çka ka ndodhur sot? Po. Faktikisht problematika që ngriti Partia Demokratike sot ka dalë të vërteta. Çka ka ndodhur sot? Sepse po të kishim po themi reflektuar në ligjet e reformës së drejtësi. Po themi propozimet e Partisë Demokratike, sot ne do të kishim një SPAK të ngritur, do të kishim një byro hetimi të ngritur, do të kishim dhe një komision vettimi që do të kishte mbaruar vettimin e gjyqtarëve. Nuk do të ishim sot në kushtet që jemi sot, pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë të lartë. E dini zot, do të jesh pa gjykatë, mirë gjykatën kushtetuese, se gjykata kushtetuese i përket politikës, edhe shumë mirë ua bëjmë këtyre politikanëve tan, ku jam dhe unë, ti lëm pa gjykatë kushtetuese ashtu tan kokat me njëri tjetër. Por çfarë faji ka qytetari që është pa gjykatë lart, që duhet presi edhe 8 vjet të tjera për një padrejtësi që duhet ta zgjidhin gjykatë lart, se ti ke ti mungosh drejtësia e munguar. Drejtësia e vonuar është drejtësia e munguar. Zonja Kryemadhi, ju keni bërë të mundur që reforma të ecë duke votuar pikërisht ato 7 ligje dhe jo, ne kemi bërë të mundur që të ecë reforma. Ju kujtoj që ka qenë problem tjetër. Ju kujtoj që ka qenë PD, i kemi dhënë shansin koalicion me ju që e vononte reformën sepse çoi vettingun në kushtetuese u çua në Komision e Venecias. Dhe ka një problem. Pra ju ku keni qenë në krah të PS-s e keni çuar përpara reformën. Po që mbas përgjigjes vettingut të ligjit për vettingun dhe të jo për vettingun, sepse për vettingun Partia Demokratike faktikisht e ka votuar, por për procesin e KLP-së të KLG-së, gjykata kushtetuese kanë dhënë vendimet. Mos harroni që ne në shkurt kemi propozuar dy amendamente në kushtetutën shqiptare, ja kemi propozuar majorancës në mënyrë të tillë për të zhbllokuar funksionimin e KLP-së të KLG-së. Edhe pse sot kemi një KLP KLG që për mua në veten e saj është tjetër gjë, po kur të krijohet një gjykatë kushtetuese që do të shikojmë se nëse është e lishme apo e paligjshme, ajo çfarë unë dua të them është që 7 ligjet kanë vonuar gjithë procesin. Pra ligjet në të cilat i kapi majoranca, sepse Partia Demokratike çfarë kërkonte? Mos kapjen e reformës së drejtësi. Po. Kapja e reformës dhe çfarë ndodh? Kapja e reformës së drejtësi ndodh për ato vende të cilat ose për ata lider të cilët duan ta kthejnë vendin e tyre në diktaturë. Po sot s'ka asnjë deklaratë ndërkombëtare që të pretendojë që kjo majorancë po e kap reformën drejtësi. Nëse do kishte, unë do ta jepja disa herë që sepse ka një problem, Denis. Mos harojmë që ndërkombëtarët dhe sidomos Bashkimi Evropian mund të kenë harxuar mbi 40 ca milionë euro. Po. Për reformën drejtësi, që janë bërë me grupe, me trajnime të gjitha. Dhe mos harojmë që ndërkombëtarët në këto 5 vite kanë mashtruar veten e tyre. Pra, teknik, burokrat, të cilët është si puna që ne të dy flasim sot që për Roskovecin, si që tha kryeministri që është Toskana, e Shqipërisë, po kur shkosh jetosh atje në Roskovec, kupton që edhe Kandahari. Ju surprizoi kjo deklaratë e Ramës? E nuk më surprizon më mua, se ai ka nuk është më në habitatin e vet, ai ka dalë jashtë habitatit njerëzor tashmë.